Presidenti Ilir Meta mori pjesë në një veprimtari për kujtimore të 110 vjetorit të Kongresit të Manastirit, ku të pranishëm ishin shqiptar nga të gjitha trevat, politikan, gjuhëtar dhe filolog. Gjatë kësaj veprimtarie për kujtimore, presidenti theksoi se ndërtesa e Kongresit të Manastirit dëshmon kontributin e vyer të dhënë nga patriotët shqiptar për alfabetin e Shqipes, po ashtu edhe për shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Është breja kënaqësinë time të veçantë që ndodhem sot në manastir dhe pikërisht në këtë muze të kongresit historik të manastirit, të kongresit të alfabetit ton, i cili i bashkoi të gjithë shqiptarët. Udha e shkronjave tona për të mbritur deri këtu, në kongresin që u mbajt 110 vite më parë, ka qenë një udhë mjaft e vështirë, mjaft e gjatë, dhe ku studiuam personalitetet e jashtëzakonshme, që nga Luigi Burakuqi, Aleksandër Gjovani, Kostaq Sipo, e shumë e shumë të tjerë që kontribuan më pas, si për Kongres të Manastirit, si për pavarësinë e Shqipërisë, për zhvillimin e gjuhës dhe të kulturës shqiptare. Pas vizitës në Muzeun e Alfabetit të Gjuhës Shqipe, i mikpritur e i shoqëruar nga shumë banorë shqiptar, presidenti Meta shpërndau në mënyrë simbolike 110 abetare për fëmijët shqiptar të manastirit. Presidenti Meta gjithashtu theksoi se shpreson që të përfundojë shumë shpejt edhe çështja e marrëveshjes për emrin e Maqedonisë, në mënyrë që ajo të jetë sa më shpejt anëtare e NATO-s dhe së bashku me Shqipërinë të qelin negociatat vitin e ardhshëm për anëtarësim në Bashkimin Evropian.